Konteksti është shumë i rëndësishëm. Një libër që situar ndonë kote fundit është libri dy profesorët Avardit, si vdesin demokracitë. Dhe aty në fakt përshkruen një varg demokracisë edhe të konsoliduara, edhe europiane, pra vendet shumë të Vishegradit, të cilët për një kohë shumë të shkurtë ka arritur një deteriorim i demokracisë nëpërmjet mekanizmave kushtetuese, nëpërmjet mekanizmave ligjore. Pra çfarë ka ndodhur? Ajo që është pala që është në pushtet, partia që është në pushtet, gjithmonë është munduar të zgjeroj kufit e saj kushtetues në kurisë të opozitës. Kjo gjë ka ndodhur me për shkak të Viktor Orban në Hungari, i cili megjithëse kishte qenë një liberal demokrat në fillimin e viteve 90, erdhi në pushtet përsëri në fillim vitit 2000 dhe kur erdhi për herë tretë në pushtet, duket se s'po e lëshon më nëpërmjet mekanizmave të tillë, nëpërmjet përdorimit të gjykatës kushtetuese, nëpërmjet përdorimit të shumicës parlamentare etj. etj. Pse them këtë? Pikërisht për shkak të kontekstit. Partia Demokratike provoi në 2007, ju e thatë në drejtë, por në 2007 ishin një sër prerogativash të cilat punuan kundër situash Partisë Demokratike. Së pari ishte fakti që donën të gjithë të ndarën në pelisa dhe për shkak të kodit zgjedhor, edhe për shkak të një kohe shumë të shkurtër për të kryer fushat listës që propozoi Zoti Basha, por provoi dhe një fakt tjetër, provoi fakti që megjithëse ju dhanë disa ministri, në fakt ajo nuk kishte kontroll as mbi listat e zgjedhjeve, nuk kishte kontroll as mbi shitjen e votës, nuk pati kontroll as mbi fenomene të tjera të cilat dëmtuan apo deformuan votën. Për mos përmendu këtu dhe salamandrën elektorale nëpërmjet reformës territoriale dhe kështu me radhë. Tani shkojmë në këto palëzgjedhje. Ne duhet marrim parasysh që në përgjithësi shqiptarët, se kjo kërkon pasaj dhe një vështrim të gjerë antropologjik, votojnë apo përkrajnë të fortin, pra atë që konceptojnë që është i në gjendje të marrë pushtetin apo ta mbajë pushtetin. Dhe në këtë pikpamje, Partia Demokratike synon të japi një mesazh dhe mbështetës vetë saj, po dhe personave të lëkundur, që ajo do jetë aty për të ruajtur integritetin e votës. Së dyti, bëhet fjalë për votat tashmë që nuk vijnë më në kutitë e votimit. Votat në kutitë e votimit vijnë sot vetëm në Pakistan apo ku diun në vendet e Afrikës në Sahariane. Nuk vijnë më votat në kutitë e votimit në asnjë nga vendet e demokracive në zhvillim, themi. Kështu që rasti i Shqipërisë është një rast ilustrues se si vota shitet dhe blihet ditë përpara, javë përpara, ndonjëherë dhe muaj përpara se shkojë te kutia e votimit. Si blihet vota? Vota blihet nëpërmjet punësimit, mekanizmave të punësimit, nëpërmjet mekanizmave të klientelës, nëpërmjet parave fizike, nëpërmjet thesit miellit, pa ato që janë më të varfrit apo më të kputurit, nëpërmjet premtimeve për një vend pune në administratë, nëpërmjet faktit shantazhit. Dhe pikërisht to, pse na bezdisën kaim shumë kjo pjesë e patronazhizmit. Ne na bezdisi jo vetëm për faktin se gjithë partitë politike dhe Partia Demokratike ka numër telefoni, adrese e tjera e tjera. Sot gjithçka është e ditur, por ne na bezdisi faktit te komentet që ata bënin dhe te faktin që kondicionohej vota e individit me një shantazh, pa me një shërbim që mund t'i jepej ose mund t'i hiqej në hapsirën publike, me një hipotekë, me një legalizim, të themi, sepse ishte edhe ky skandal i legalizimeve. Dhe gjitha këto ndikojnë jashtëzakonisht shumë. Ne kemi 42% e popullsisë është e varfër dhe shumë e varfër. Ka teori në politologji që thonë që nën një shifër caktuar, pra nën 5500 dollar, ti je tërësisht i shantazhueshëm, demokracia jote është e cënueshme. Shqipëria është nën këtë shifër, pra sot shqiptarët kanë nën 5500 dollar të ardhurat vjetore. Pra ne jemi një vend me varfëri relative, mjaftë gjerë, është më shumë se 1/3 e popullsisë, është 44% sipas dënave të fundit të Bankës Botërore. Ne kemi pasur këtë fenomen të shitjes të votave të shtrirë në mënyrë kapilare vitet e fundit, ne kemi një penetrim të paraskriminale për të tjetërsuar rezultatin zgjedhor. Kjo nuk dua të legjitimoj as strukturat që kanë ngritur Partia Demokratike, as aktin Elbasanit apo ngjarjet e tilla, por themi që duhet të shkojmë gjërat në kontekst më të gjerë, ku kemi dy palë të cilat natyrisht herë herë sillen dhe si banda dhe natyrisht kjo trëmbe edhe qytetarët.